Sot kemi një këngëtar i ardhur ekstra nga Kosova për në Fol Ship Show, i cili do na disponoi, po për ta njohur më mirë se kush është ai, i themi emrin. Emrin ja thot Marashi. E ftojmë Gjergj Tunaj. Gjergj, e di çfarë do të thon, po Tunaj çfarë do të thon? Mbiemën. Mbiemën. Po. Bukur, hej, mirë se erdhën për Ship Show. Mirë se u gjetëm. Mirë se u gjetëm. Kemi kënaqësi që je sot këtu. Faleminderit. Edhe emocione gjë nuk ke. Jo. Ë? Se në shqiptar di kemi më shumë se zvicranë. Po, ai zvicrani. Jo. Emocionike, hej. Çfarë ti pa dielloj sikur unë? Unë kam pak më ndryshe. Je pas kem ngjyrë të bardhë, a? Çfarë janë ato? Po, të bardhë për zime me zi. Me zi. Po, bukur shumë. Okej, Gjergj, mirë se erdhën një herë. Mirë se u gjetëm. Nga Zllakuçan Klinës. Zllakuçan, komuna Klinës. Komuna Klinës. Po. Profesioni fasader. Fasader, po. Pra, do të thon që merrem me fasada. Me fasada. Po. Izolimet shpiell. Izolimet shpiell. Po. Bukur. Edhe me edhe muzik. Profesioni i dytë, muzika. Muzika. Po. Do të thon edhe muzikë ja bën fasadën. Po mundohem, mundohem ta hjeshoj me muzikën. Mundohesh me sikur shtëpia që i bën ti. Ne hjeshu. Bukur shumë. Në kë punon Gjergj? Kush ti bën këngët sepse është e rëndësishme me treguese, kush qysh tek, si shkruan tekstet, kush t'i bën prap. Unë kam... Dhe a je moti në këtë profesion të muzikës, a këndon, apo je reaktivizu për sëri, apo... Kam, si fillim, kam pa fillu me njëherë mas luftet merë me muzikë, mm-hmm. Po ashtu isha dhe i nguadrum me një korë, mm-hmm. Që kënojshim në kishën e Zllakuçanit aty, mm-hmm. Mas andej kemi fillu të merëm edhe me muzikë, këndojmë në përdasma. Me një kohë, u detyrova të emigrojnë në Itali për 3 vite dhe u shkputa pak prej muzike. Do më thonë parlare italiani? Si, eh? si. Spaghetti makaroni? Abastanza bene, parliamo in italiano. Spaghetti makaroni mirë? O, i thajmë. I thajmë, se në Itali nuk ha gjo tjetër. Jo. Spaghetti makaroni dhe fatoru. Anke il prosciutto. Edhe prosciutto. Bukur shumë. E, për që ne ti prej Kosovë në Itali, më dhe, në Itali, në Shqipëris shkojmë, jo të ju Kosovës. Qa gjedi ty? Pse dole në Italisë? Nuk e di, ashtu, disi Italia ka pëlqyë si fillim. Pak nga Kosova ka në Italisë, do më thonë? Kemi, kogja, ka, dhe, po, po, ka një migru kogja, edhe para lufte, po dhe mas lufte, ka shumë ata, familje. Akoma jeton në Italisë? Jo. Tani jetoj në Kosovë, tani jetoj në Kosovë, një kusisht vi edhe në Zvicër, mm-hmm. Tu i falenderu dy persona që nuk po i Milan, vaj falenderu ata njerëz. Po vizën, normal. Vaj normal. Kush është ai? Wow. Tu je vlar, kush ta ka po vizën? Është i madhi Lush Kolaj dhe Froh Kolaj. Ata ta kanë po vizën. Faleminderit shumë. Ne to li di gafa. Faleminderit shumë Lush edhe Froh. Besoj tash është grumë se pas këtë gjeloze. Jo, absolut. Ah, tash të kalan medal vetëm këtë djesë. Po. Se frogu nuk është i urtë, më të shumë me frogu. A po? Më të shumë me ta, po të thëmë. E, që se kam ditë. A, po të ja, po i thëmë dhe ja ku artë në ndjek shohë që ajo të tajtë të shi. Më se le shumë me frogu. Ha, që kemi thëmë? Besoj që do të vazhdoj sigur frogu. Na trego pak për këngët e reja, Gjergji. Këngën e parë e kam punu aty në qytetin e Klinës, mm-hmm. me një shok, një djalë i ri, ai quhet Albos, në studion In Records. Okay. Në Klinë aty më ka bë këngën e parë. Po videoklipin e këngës së parë e falenderoj prap Frokun nga zemra. Edhe më ka bë edhe videoklipin e këngës së parë në territor të Luganos. Okay, bukur shumë. Atëherë po këngë e dytë. Kënga e dytë është ba në bashkëpunim. Se pas ka porosit frogu me folë për frogu. Jo, asaj nuk e di që unë e flasë për ta. Asaj se di? Jo. Oke, okay, pas ke gjetë vendin e përshatë që me ju falenderu pra. Kënga e dytë prapë kemi mba në bashkëpunim me Albosin. Mm-hmm. Kënga e dytë thirët Djem e Qika. Djem e Qika. Po, të ju, si me thanë, të i ke nduri njës paka shumë. Po. Të umunu një... Qika dhe më shumë atjem dhe më shumë. Paj, 50-50. Bukur shumë. Gjergj Tunaj, faleminderit shumë për këtë këngë kaq të bukur, fasadën ja kishe rregulluar aq bukur. Të uroj shumë suksese, të uroj shumë suksese vllai i dashur. Faleminderit. Edhe jo vetëm në karrierën kështu, po edhe në përdasma tash i verës që fillojnë dasmat.
Turoj suksese, anë nga Kaklina, ka Gjakova, ka Kosova, besoj kanë më thirë sepse vërtet pas keni zot bukur. Çish mund me të kontaktu? Me dash më thirë. Kemi Facebook e Instagram. A ke edhe Facebook, Gjergj? Qysh e ki? Pobre, Gjergj Tunaj. A, bën mu po frenë sa në dyra? Po si jo, më jo, brenda. Ajde, në kofë për herë. Ajde, pra, atëherë falinderit shumë, Gjergj. Falinderit. Për disponimin tuaj. Jo përgëzoj. Falinderit. Nga zemra. Falinderit. Jo falinderit nga zemra. Falinderit. Jeni emision i cili ka një shikueshmëri të jashtëzakonshme. Ashtu vërtet? Me të vërtetë. Sëse di, s'kam qenë në Kosovë alame pa. Ka një shikueshmëri të jashtëzakonshme në Kosovë. Okej. Në krejtë Shqiptarinë. Okej. Rënof Shqipëria, rënof Kosova. Faleminderit shumë që ishe i pranishëm. Faleminderit shumë që ishe i pranishëm.